Se lokin detoje që i dëshën qoftë kafeve qoftë ku do shkutave që rrinë ti. Që një brate juve ka pjo rrinë? Po du me e shpenzu diskutimin për raportin vjetur. Ju me si përgjëtë. Mande se lokin detoje që i dëshën qoftë kafeve qoftë ku do shkutave që rrinë ti. Ku shrinë skuta? Ku do? Qka fu folë palidhe? Jesë po folë palidhe. As po t'jem muarë. Dëgjëm. As po t'jem torë. E diskutojmë raportin për... Muarë është për t'i nuk rrinë skuta, zotëmi. Është torë, kërko falje edhe të rriqe fjale. Që ku ishë që që thoni grusë për rrinë skuta? Je duke sil tema që vetëm skuta... Ki kujdes që apo flakë? Lutem ti kujdese me ty spota fjalit. Ki kujdes çapo flet. Nëse ju i mbroni këta, ta kujtuhemi. Edhe ata të cilët i mbshelen brenda inspektor. Edhe nëse ju i mbroni të padrejta, atëherë është fjalë. Nuk po mbroj, nuk po mbroj askën. Kjo është edukata jote që e ke sjellë në kuvent. Ti më thoni gruz po rën skuta, është turp. Të gjitha pyetjet që bëra. Shëni gratë juve ka pyrrin. Kjo që unë mendoj që komisioni duhet me mbikëqyr edhe kryetaren, edhe mos me lënë të akuzuar në zyre, sidomos tu në takim me deputet, edhe mos me shfrytzu vetura zyrtare, mjë josh me një vetur, kështu që për me të rejsh vendimet, ka që është vendimet. Dhe në fund krejt, unë rekomandoj mas mbledjes takimit, të shkarkohet kryetarja këti borde.